Me fëmijë me vete apo letra ndërtuar, qindra qytetarë dursaki janë drejtuar poliklinikës së qytetit. Ata nxitojnë të kryejnë vizitat shëndetësore për të regjistruar në kurset e patentës përpara se çmimi të dyfishohet. O friksum se do më dyfishoj tarifat, edhe populli është në varfëri, siç e dimë që të gjithë. Tandaj u detyruam dhe afati kohor ishte i shkurtër. Kjo dyndje ka sjellë si rezultat orë të tëra pritje në radhë. Unë që mëgjes. Qa orë e garë? 7. Dhe mëgjes. Që në orën 6. Edhe kam marrë numër 7-10 edhe kanë hyrë numra tjerë para. Sepse është shteti korruptum, me lek, çdo gjë. Ndonë se lënë punët e kalojnë orë të tëra në pritje, shumica nuk arrin as të marrin shërbim. Për sot nuk ma merë mendja që të marrë i punë. Por, vim marrim numrat, rrim, presim, se çdo bëhet, nuk e dim. Po, e kam marrë edhe s'marrë i punë sot, jam e sigur. Kam lënë punën. Duhet kishte më shumë spërtele këtu. Jo të presim në ratë që në gjashne dhe ora 2 dhe akoma s'kemi mbaru punë. Prandaj ata apelojnë për shtim të sporteleve që mund të përballohet fluksi. Rrobat thirrë instancave jo gjithë të njerëzit, po më shumë sportelet, po më shumë njerëz që kanë përvojë në këtë punë, të merren me shpejtësi, mos presin ato çka janë me raporta ku ajo sportelet bosh atje. Pastaj këtu s'ka asnjë lloj informacioni. Poliklinika e Durrësit për shkak të dëmtimeve që ka pasur nga tërmeti është zhvendosur në ambientet e pediatrisë së spitalit rajonal, por edhe pse e ndar në dy ambiente me hyrje të ndryshme, duket se drejtuesit kanë dështuar në përballimin e fluksit.